Hidroregioni Jugor në Prizrenjë njofton se për shkak të ndërprirjes së energjisë elektrike të paplanifikuar nga kompania KEC do të paraqes probleme me furnizim të rregullt me ujë të pijes në stacionin e pumpave Soze në Shec. Zonat e cilat do të afektohen nga ndërprirja e furnizimit me ujë janë fshati Planej, fshati Gorozhop, fshati Mile, fshati Mazrek, fshati Gjonaj, fshati Grazhdanik, fshati në Shec, fshati Tupec, fshati Hatmaq, fshati Kobaj, fshati Vlashnje, një pjesë e qytetit të rrugës së Nashicit dhe Kojush. Me rastin e rikthimit të energjisë elektrike do të rikthehet furnizimi i rregullt me ujë të pijes. Në Prizren gjithashtu Hidroregioni Jugor njofton se vazhdon aksionit për identifikimin e keshpërdorimeve të ujit të pijes. Në lagjën Arbana dhe nën Kalash. Ne jemi fokusuar që këto aktivitete të fillojmë në zonat më problematike, po në zonat të cilat kanë pasur problem me furnizim të rregullt me ujë të pijes. Pasi që në bazë të dhënave tona fatkeqësisht kemi hasur edhe në shumë zona të tjera problematike me humbje shumë të mëdha të ujë të pijes apo me humbje me përqindje të humbjes mbi 90%. Këto aktivitete kanë filluar edhe në Suarek, në Malishev dhe në Dragash, ku këto janë duke vazhduar, domethënë në baza ditore dhe bas një vendimit të task force, ne çdo të premte takohemi në ora 10 edhe i analizojmë të gjetrat tona dhe suksesin arritur dhe planifikojmë marrëdhënie të tjera konkrete për në vazhdim. Qëllimi jonë kryesor është që të përmirësojmë furnizimin, natyrisht që çdo zvogëlim i humbjeve të ujit do të na mundësoj që kompania të, më thonë, jo vetëm të zvogëlojë humbjet e ujit, por do të na mundësoj që të rrisim edhe faturimin, të na mundësoj po ashtu edhe të kemi, më thonë, të hyra më tepër në kompani, gjithmonë me qëllim që kompania jonë të jetë e gatshme, jo vetëm të kryjë të gjitha obligimet e domosdoshme financiare, por edhe të ketë mundësi të bëjmë edhe investime kapitale gjithmonë në shërbim të qytetarëve. Të pijes në mënyrë ilegale është pa ujmatës dhe është një vipër penale.